Kryetari Bodi Sali Ahmeti ka bërë thirrje për deeskalimin të situatës në veri të Kosovës, por edhe të rikthej dialogun mbi parimin e njohjes së ndërsjellë dhe konform qëndrimeve të faktorit ndërkombëtar. Integriteti dhe sovraniteti teritorial i Republikës së Kosovës është i pacënueshëm dhe realiteti pakthyeshëm, andaj kërkojnë nga autoritetet e Kosovës të vazhdojnë koordinimin me partnerët tanë strategjik, Europën dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka shkruar në Facebook lideri BDI Sali Ahmeti. Zëvendës kryeministri i parë Artan Grupi ka dënuar rrash për protestat e dhunshme dhe sulmin ndaj forcave të KFOR-it, duke bërë thirrje për rikthim të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve në frymën e marrëveshjes së Brukselit dhe të Ohrit. Ftoi autoritetet e Kosovës të vazhdojnë koordinimin me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, aleatët tanë të përhershëm, duke pasur gjithmonë në mendje se pavarësia dhe integriteti territorial i Kosovës është realitet i pakthyeshëm dhe zgjidhja vetme është njëja reciproke midis Kosovës dhe Serbisë. Shkruan grupi në Facebook. Serbia shkel sovranitetin e Kosovës, tha në klan debatin e fundit sekretari i Përgjithshëm i Alternativës, Zekiria Ibrahimi, duke u bërë thirrje autoriteteve të Kosovës që të bashkëpunojnë ngushtë me aleatët perëndimor. Alternativa e mbështet plotësisht sovranitetin territorial të Kosovës, megjithatë për shkak se është çështje që mund të sjellë incidente, ne jemi shumë të kujdesshëm në artikulim dhe do të kishim dashur që qeveria e Kosovës të bashkëpunojë ngushtë me partnerët të tërkombëtar me alatat e shqiptare veçmas me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ditë më parë u prononcuan edhe nga Lëvizja Beza. Sipas tyre, pavarësisht nga reagimet qëllimira të partnerëve ndërkombëtar, shteti i Kosovës e ka për detyrë që mbi principet demokratike dhe të respektimit të ligjit të ashtrisë sovranitetin në gjithë territorin për funksionim normal të institucioneve.